kuçam ke po pyetja. Atë kallë të drejtë. A më bjen me kallë të drejtë? A, pipjen që është të problem. Mirë të po e konfirmimin të me thonë, pipjen prej bekimit, që pipjen edhe të mundesh me thonë për qafimin nëse pupjen. Qka ka pas vesh bekimin takimin e parë? Ku, qam ke po pyetja? A të kallë të drejtë. A më bjen me kallë të drejtë. Një rrëbë me sëste e ka pas. Nuk e di, unë musë më kujtohë të latë, se më ati kohë. E ka pas. Për e të parë kërëm taku, e më ka pëllqif shumë kësë si karakter, sa ne? Pëse po. Shku mujtë me një për e të parë, po kësë si, person, si fizikos. Po kritëm pëllqe e ki për i parë rypi, si me do pulla. Edhe, une, kur falem telefon bro, mi thash, ku e ke marrë beqa trëp që e ke pas dut, atër i shkoa katastrofë. Tha ma ka blje, tha një gruja, o, gjës tem kë. Thash, po, rrypi pa lidhje, tha, mu më pëlqen për vetje kom. Për lidhje këti. Ty edhe nëse nuk të pëlqen, unë e kom e bajt rrypi, kështu që... A që në fakt, unë e qëllëmisht e pa ta ndu se bashkë të është ta këshyri ku këshyri kjo. Në qatë rrypi, shkam pa të pe mbushë. Apo ka për të ndetaje, po i bërë kjo. Ndetaje, po i bërë kjo. Ndetaje, po i bërë kjo. Unë pej natyrës jam shumë detajiste. Po. Musenat e mdhaja nuk kom pengojnë shumë. Sepse, okej, po do luft, po bëjnë luft, po do fjallë, po bëjnë fjallë. Po senet e im ta flasin shumë. Edhe unë senet e im ta jëmë detajiste për natyrës, shumë më pengojnë senet e im ta. Mirë, do me thonë ja që loj, kështu pa kur farë problemi. Një gjë e cila e iriton bekimin, tete. Kur të shoj, se ka njerë bona nërmoz shoj, bekimi i iritohet që. A më kështu që më në thomë atë për të temë, nëse së mëj për e qitë, ma mirë që është me qitë. Se sa me mbajtë në brenda, do me thonë edhe mu, aku mu ljubë pasaj. Aktorja e preferu me bekimet? Angelina. Angelina Jolie. Po. Ja, gabi me ka. Se? Gabi me ka? Zua. Ja, se shkë. Ba, aroma është... Aroma... Po mirën, e s'po thonë që s'është e mira, po mu si aktorën ka përgjigjet. Bajta më të gëstam të gjitha dhe aroma i përgjohën, sa i shumë e mirë komendu se ajo. Se ka përgjigjet. Do me thonë nuk e ka. Ani, për denimin kiko me mendu që tash më të emisioni. Me që jam të mendu që për denimin. Këto ishi pyte dhe po besoj që nuk ishin as pak të vështira, sigurisht. Valentina në njerën e huqi përgjigjen, po të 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 shish balafaqohesh me Valentinën. Valentina, shumë faleminderit për gjithë këtë pozitivitet edhe këtë energji që na dhurove, se ku hashkoj edhe shumë shpejt, realisht. Shumë faleminderit. T'ju kemi ndoshta më shpesh edhe juve në këso lloj formatesh televizive. Të lëmesh për këtë ide. Faleminderit shumë. Unë nuk naqa sot në emision. Faleminderit. Sinqeresht e thash të vërtetën çka unë mendoj. Kështu që jemi të hapur për publikun, për gjithkohon, sepse jemi shumë transparent. Fix. Faleminderit Bekem, shumë faleminderit, shumë suksese. Kjo dhe kolegët e saj nuk e kanë problem kështu me dalë edhe